të hallit, a po vjen. Ka mish i Po bardhë. du me Po si s'do vi? Na, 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 na. A po vjen se po pret nëna. Ah, I kam falë për sytë e tu. Jo, mamin, jo, mamin. Po mërzita për mamin. A, ta knoj një këngë për në, po mamin e. A ta knoj? Erdha nano nga gurbeti për të parë me sy. A i mjeri s'kam më gjeti. Kish, po s'kam mbyllur sy, po. Këngë është. Kishe mbyllur ata sy. Nana ime, nana ime, se besoj se s'je më ty. Unë do të vjemoj në mendime, ti do zgjohesh përsëri. Nana ime, oj nana ime, se besoj se s'je më ty. Ti do zgjohesh në mendime, dhe besoj që do t'jesh aty. Bravo, shumë mirë. Po. Tani tjetër? Kene preferenca në restoranin ton, përpos që ne servojmë shumë kuzhinë të pre autoktone shqiptare, dhe deri, ta thash, deri Japoni, kemi shkuar shumë lartë, shumë lartë. Okej, shumë. Tani, keni preferencën tjetër këndimit, lutem? Është një këngëtar, thuaj se një, thuaj këngëtar, thuaj se Labinot Rexha, ka dëshirë, nëse keni dëshirë, kemi këtu sonte, dhe është mysafir me familjen e vet, edhe pasi është edhe Klodi nga Shkodra dhe ka dëshirë të kënd, nëse keni dëshirë mund të këndojni këngë Shkodra. Çfarë këngë Klodi? Shkodra. Ja sugjeru me këngë? Po që këndojni Shkodra? Ha, ha, se ka. Jam i djalë Shkodra, më ka zënë bela. Jo, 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 më se arrit Jam i djalë Shkodra, më ka zënë sevdaja. Unë nuk e rris mendjen, për Shkodran të kanë famën e vet. Më ka zënë sevdaja. Nëse më thonë që jam një prej tyre. Po. Më goce smere. Ky një Shkodrant. Më ka zënë belaja. Ej, goce qka po ban, mos u bo ti pishman. Kare kushe, kare kodër, hajde, hajde, nuse Shkodër. Ej, goce qka po ban, mos u bo ti pishman. Kare kushe, kare kodër, hajde, hajde, nuse Shkodër. Opa, a di kalaja Bravo, Shkodër? kjo. Po, A di që kam klipin tim, vajzë mërsore? Po. Po sha zotë, e kam marrë Po Shkodër ke shumë vende ku mundesh me xhiru klipe A di nuk që e. është nalt keta e kalaja? E di, e di, e di. Po, a di ku haj unë buk më së mirë të Shkodër? Kur shkon tani datë që shikon për Ulqin, Po. edhe datë këtu, alajmi Shkodër. E kalon do, e kalon është liqeni këtu. Po. Është restoran perfekt. Shirok, Arbri. Des, me bën mirë, me Po, hajde. Super. A i thonë Shkodër? Edhe plus ka marrë, për të parë ta them sonte, sot më fal, sonte. Shumë e vogël jam Më kohë. ka marrë një çmim në Shkodër. Me familje. Po, Se muaj man, sa s'muaj man. Autor dhe zëri më i mirë. Ka cila anë? Fal, do të thonë Eli G, një raperi. Ka vlerësuar domethënë Bashkia e Shkodrës. Jo bashkia, po privat ka qenë. Ah, okay. Po ka qenë një festival që u mbajt Nështë edhe në komb shumë kuptohet. Po, është preardhje nga Shkodra, edhe në fund finale u mbajt në Tiranë. Që ja kanë emrin festivalit, apo mundesh me apo jo, jo nuk ban, edhe me ditë s'ban me thonë s'besoj. Po, e di që reperi Eli G ka qenë organizator, po si u quajt nuk e di. Okej. Po e di që ka marrë dy çmime, dy Po se si do të qoftë nuk ban E me si ti thonë. që aty e ki tash jam. nuk e di. Me emra, nuk e di. Ata më redi, e kum Tani, po. Bujar Qamili më ka vlerësuar shumë, edhe më ka ftuar në koncertin e tij të fundit që ka pas tani. Ka qenë para 3 Bojarja, di se ka pa këngën për ata 2000, kur ka, në janarit, e din tragjedia. Po. Daja ma kanë aty. Unë kam humbë dajën aty. Smeshme. Që ajo shumë ka shënu jetën teme në do aspekte. E Bujar Qamili, kur e ka kënat këngë, ba. Nuk jam më si kur atë, por e qaj lumtur si gjithë. S'kam guxim dhe knaqësi, shumë për ty kam pas. Dashuri. Ti askujt s'muj t'i tregoj. Jo, jo. Pa çdo ditë vujtjet mendoj. Ditë e natë. Reflekton si ndihem unë i tash. Best for you, like. Ditë e natë vujtjet shëroj. Salat kam thonë s'ke pa kur gjo. Unë jetoj. Ti askush s'mu. Baby. Se për ty unë Shumë jam. shumë duhet sallata shumë e mirë. Thank you. O s'keni parë gjë se unë di shumë. Di katër, tri vite. Di shumë kuzhinë. Tes për kuzhinë. Ditë na. Malon, po s'kam pas qef me përzi. E di pse s'ki pas qef me përzi kuzhinë. Pse? E di pse. Qysh, çka tha? E di pse. E di pse. Ma ke thënë një gjë, ti e më shumë atë natë. Ma ke thënë, rri aty. Rri aty. Të lutem. Qysh, kështu? Mos shiko ti këndej, të lutem. Mos shiko ti këndej.